Nuk ka nevojë të kemë prova unë, sepse këtë prove ka parë gjithë populli shqiptar. Tashmë mas 30 minutave aty u hol një armë e cila u përpoqi të manipulojë dënoi personi i cili ishte qelluar, pra ti kalonte fajin aty. Një lloj si në rastin e liçenit tek 25 vjeçari kur drejtori i përgjithshëm i policisë në vend që të reflektonte për sjelljen e dhunën e pa justifikuar të policisë, mundohi ta kalonte fajin nënës së djalit, atij djalit 18 vjeçar. Kështu që në këtë kontekst unë gjykoj që policia e shtetit dhe ministria e brendshme ka bërë një faj, nëse përkufizoni edhe një krim sa i përket kësaj gjëre. Zoti Demiraj, prokuroria duket se do ta ndryshojë tashmë akuzën fillestare që ngriti në vrasje me dashje. Në gjykimin tuaj, kjo ka ndodhur se kanë ardhur prova të reja shtesë, për cilat nuk ka qenë gjeni në fillim prokuroria, apo është presioni publik përfshi edhe protestat që e kanë detyruar të marrë këtë vendim? Në gjykimin tim, kjo ka ardhur si pasojë pamundësisë tyre për ta fshehë ngjarjen, dhe si pasojë grumullimit të provave të shumta, pasi në vendin e ngjarjes ka pasur rreth 100 kamera. Tashmë është bërë qartë se si ka ndodhur kjo ngjarje. Një nga shqetësimet më të mëdha të mia, si ish drejtuesi Ministrisë Brendshme, është që i bëj apel që ministri i ri i brendshëm, i cili do marrë detyrën këto ditë, duhet që të bëjë një test droge për policët, pasi kam informacione të sigurta nga brenda strukturave të policisë që një pjesë e madhe e efektive të policisë shtetit marrin substanca narkotike, dhe unë gjykoj që këto persona të cilët marrin substanca narkotike duhet largu urgjentisht nga policia e shtetit.